Shi sa të qetë po e bojë. Po, o shpirt, ishte thjesht çështja, unë nuk e njihja, dhe ka edhe një gjë, unë nga afër nuk shoh. I know, e di, ma ke thonë. Edhe unë nuk, do më thënë, më duhet shumë përqendrim për nga afër. Dhe nuk ka nevojë me bë presione, se disa gjëra s'di me bë, se s'ka ditë me lujt as, në asnjë gjë. Moza ka lujt më shumë se sa e rritë po, e që i bje me i thonë unë që ha me ti, luj, lëviz, pse ashtu, no, se ashtu, apo ose në volejboll, ose në shumë gjëra tjera. Nuk i fus tjetrit presion, se unë them, kaq ka, kaq din, kaq bën. Dhe e lë tjetrin, nuk i fus presione, s'kam pse, unë mundohem gjithmonë të inkurajoj të tjerët. Bravo. Tashi, e kuptoj që i ka hyrë që vetja që për kësaj gjë, se po shkon për finale, po chill pak se tashi. Po, fakti që është edhe nominim duhet ta maj çik veten. Se po, se dje, nuk ishe ti dje, po debatonte me Zhakun se isha vetëm unë. Oh. Isha në mes. Dhe kisha ngel kështu kështu, edhe po e te e kalonte shumë muhabetin dhe ja bona me shenjë që mos se ki për ta djeg veten, se Zhaku atë punë ka, atë do me bë. Asaj pra ne nuk i intereson se ti e di, unë kam hy prapë edhe mas Zhakut, e unë ta kam thonë Zhakun edhe di shumë mirë çka ka bo jashtë edhe e njoh shumë mirë. Pavarësisht çka kam bo këtu sikur se njoh, se s'du mi dhon vlera fare.